25 efektive të policijës të cilët kanë rezultuar pozitiv në tesin e drogës të bërë në laboratorin privat, do të jeton nga dretoria standarteve profesionale. Kontrolin dhe i tyre parë si të përjashtohen për fundimish parë shikon kryre e një testi të dytë, për të cilën policia shtetit ende nuk është vendosur nëse do t'i kërkojnë dimë sërish laboratorit privat, apo do t'i drejto t'i shëpës ose mjekësis ligjore për egzaminimet. Hetimi dytë ka të bëj me historikon e punës dhe kontaktet e personave që efektive të policis kanë pasur. Në të njëtën procedur ka vepër dhe dretoria e standartëve profesionale për rasin efektives nga dretoria e Elbasanit, në të cilën nuk përjashtua nga uniformat blu. Teksa policia njoftoj një dit më parë se 1736 punonis policie janë examinuar, procedura e kryes e teseve të drogës do të vjoj edhe për personat e tjerë në të cilën ka një rol më të lartë drejtuesish në kupolin e policisë së shtetit. Në fillim të kësaj procedure, e dretori për gjithë shumë gledistano, premtoj se shumë shpet trupa e policisë o shtetit do të pastrojnë nga efektiv përdoruas të drograve. Por disa për tyre kanë hasër kundërshtim nga përgjigjit e laboratorit privat duke arsuetuar me faktin se pre vitesh janë përdorues të cigares, endërsa disa të tjerë janë justifikuar se prej kohësh po përdornin ilace në të cilën bajnë përqindje narkotike.